Pse tu influencohem nga Kristi? Se ti rri me Kristin. Nuk rri me Kristin. Edhe unë s'e di çfarë mund të thotë Kristi, a X-i, a Y-i, a kushdo këtu mbrenda. Unë nuk kam raport të mirë me Kristin momentalisht. Se po ta shofësh jashtë, mu të gjithë më thonë pse zgjodhe Brekenën. Unë i them punë për mua. Jo po të nguli thikë pas shpine, i them prapë puna ime, se unë gjërat e mia. Kështu që unë nuk i influencohem nga asnjë. Çka kam për të sqaruar me ty, unë e sqaroj me ty. Në qoftë se nuk ham bukë nuk përgjigjem. Të isha unë me bo lojën e Kristit apo me ngju Kristin, i kisha bo nerë e Kristit, siç më ka thënë Kristi, hiq Selinin fut Juxhinin, se këtu është ti, këtu lojën e kontrolloj unë edhe e zgjedh unë kush del e kush hyn. Në qoftë se nuk ham bukë nuk përgjigjna. Edhe për mi s'ka gjë, po flasim, them çka ka për to. Po. Prandaj edhe ke Ti ki qef me fol vet, ti ki qef me, me bo monolog, kështu që vazhdo bo. Të ngjaj ty. Ki qef ti me fol veç. Të ngjaj ty pra se ti më rënd. Se ti je ajo që flet, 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 se tu du me fol unë e para. Flet, flet, flet. Të pyes mbarove, po thotë. Sa filloj me t'dhan përgjigje, paf përgjigje prapë, dhe në më thumë ti s'le me fol. A mujna me fol bashkë? Good. Po, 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 sot i madh me ty. Je shumë e mirë kur han. E ke të pashmangshme. Çfarë ke pasqyra pra? Ne fillojmë me hangër patate. Me kënë ke lidhë ma shumë shpe? Me kënë kam lidhë ma shumë? Me cilë banor ke lidhë ma shumë shpe? Tani së fundmi, me Malin, me Stenaldon, Me Juelën. Juela më pëlqen shumë gocë pozitive. Me këta më shumë. Po ti? Me kërkon. Me kërkon. Me Juelën veç. Me ata i ke raporte më të mira? Veç me Juelën, po. Me kërkon tjetër. Po me çunat me kë shkon më shumë? Edhe me Celinën shkoj.